E rënd në Fier, vajzat 18 vjeçare plagoset me armë zjarri. Një ngjarje e rënd është shënuar në qytetin e Fierit ku një 18 vjeçare është plagosur me armë zjarri. Bëhet me dije se ngjarja ka ndodhur rreth orës 17:30. Shteta CAG rreth 18 vjeç banuese në Fier është transportuar drejt spitalit për ndihmë mjekësore e dëmtuar me armë zjarri jashtë rrezikut për jetën. Paraprakisht dyshohet se është vetë plagosur me pistolet. Grupi hetimor ndodhet në vend ngjarje dhe po punon për sqarimin e plotë të rrethanave dhe shkakut si dhe për dokumentimin ligjor të rastit. Fier, informacion para prak, rreth orës 17:30, shteta CAG rreth 18 vjeç banuese në Fier, është transportuar në spital për ndihmë mjekësore dëmtuar me armë zjarri jashtë rrezikut për jetën. Paraprakisht dyshohet se është vetë plagosur me pistolet. Shërbimet e policisë kanë gjetur dhe sekuestruar armën e krimit. Grupi hetimor ndodhet në vend ngjarje dhe po punon për sqarimin e plotë të rrethanave dhe shkakut, si edhe për dokumentimin ligjor të rastit.